Edhe ne, dhe ju do të kemi piko, po ato perëndi, të cilat do të japin juve urdhër gjithë mosanit, mos vini e të raskapitin gjithë vitën e ditës. Mirush Kabashi në Gjirokastër i është rikthyer edhe një herë rolit të Sokratit, një realizim i shkëlqyer i monodramës së Kostas Varnalis. Apologjia, një monolog gjatë filozofik dhe politik, ka dëshmuar se sjell mesazhe shumë aktuale për mbrojtjen e demokracisë. Mirush Kabashi debutoi në skenën e Odeonit natyror të Gjirokastrës, që ishte plot me spektatorë. Vetë aktori tha se emocionet ishin të papërshkrueshme. Sokrati të pi helmin. Sokrati u detyrua të pi kupën e helmit në moshën 70 vjeçare, pas një jete në shërbim të lirisë së mendimit dhe drejtësisë për qytetarët. Unë, tha Kabashi, sot 70 vjeçar, e ndjej më pranë rolin e Sokratit. Po unë nuk e pandeja kur që do të ishte një surprizë e tillë, që unë sot do të kisha mbi 1500 spektatorë që kishin mbushur komplet sallën dhe do ta ndiqnit sikur nuk piptinte një mis. Më besoni, si artist jam te i masi emocionuar. Si qytetar kam një keqardhje që mesazhet e Sokratit ashtu si në 97-ën mbetën një pjesë e tyre po kaq aktuale edhe sot. Sokrati, që kurse si nuk ka frikë të vdesë, dëshiron që arsye ekzekutimit të tij të kuptohet qartë nga qytetarët. Ai u drejtohet atyre me fjalët. Ata kërkojnë që me zhdukjen time të mbrojnë moralin që po lëkundet në shpirtrat tuaj. Ndërsa fraza përmbyllëse e monodramës tregon zgjidhjen që është sa filozofike aq edhe politike. Mesazhi i fundit i Sokratit nga viti i largët 416 para erës tonë, por që i ka rezistuar të gjitha periudhave, rrëfen se shoqërinë do ta shpëtojnë të urtët, të talentuarit dhe të ndershmit.